Kanë ditë. Personalisht unë me profesor Ahmet Hoxhën, hero i Kosovës tash, që ka qenë udhëheqës edhe i grupit, jena marrë vesh që po shkojmë të punojmë në Gjermani ose në Zvicër, se për ndryshe nuk është kanë e ditun as nga familjet tona se ne jemi të shku një vend tilë. Do më thonë, këta, u akini thonë edhe familjarve tuj? Po, familjarve tonë u këna thonë se po shkojmë me punu dikun ose në Zvicër ose në Gjermani, jena nisë, jena bashku në Zyrit të Zvicrës, shumica e grupit, disa kanë hi për mes Macedonisë e Greqisa, ne i bile janë këthy një herë, po prap kanë insistu edhe jemi shku në Zyrit, prej Zyrit kemi dalë në Itali, e me traget jemi shku në Durrës. Prej Durrësit në kanë marrë, në kanë qunë me autobus deri në vendin ku kemi ushtru, dhe në thot një muj dit në Surel të Tiranës, dhe në thot ofër dajtit. Po, pse gjithë ky rrugëtim, se shumë kush është trompytin, do të mund bëjë shumë kolaj, prej Kosovës e Shqipëri, jemi afër një kufi. Pse? Dhe më pse u zgjodh ky itinerar, në fakt, për të përshkruar? U zgjodh për shkak të sigurisë, sepse vetëm mënyrë ilegale mund të hyshe në Shqipëri në atë kohë. Për ndryshe, nuk lejuar nga rezhimi i Miloševićit në atë kohë që depërtohej rrugës legale, por vetëm ilegalisht edhe ate dijen çfarë masa janë marrë ata që janë zonë. E, kuptoj. Çka ndodhi mandej pasi që mbretet në Surel, zotri Visoka? Po, me njerë fillum stërvitjet, kanë qenë intenzive, ka qenë caktu me ekipi i eprorve, i ushtarakve të cilët nga kanë stërvit, ata ishin, zdo njëni prej tyre kishte specialitet, ndo një lami. Ishin 10, 12 ata, po. Edhe me herë kemë fillu me punë intenzive. Shpesh herë, nëse më kujtoha t'i smet, edhe ti mund më plëtsosh, edhe djeleve këna posë, në disa raste këna posë ushtrime dhe djele. Për sa javë kanë zatë? Për të arrit programi. Ata ne kanë paraqit programin, kërë kemi vesh uniformën, do të thotë, po, ne kanë qitë programin për shtërvitje tona. Ne ishëm dy togje. Togjet janë nisi. Ushtarakë, përdorë, dy togje kemi qenë, togu i parë dhe i dytë, po, e kemi mëru njënin me në arrestua si komandant profesorin e ndërrua Gjervan Buk Dobrave, sa me të hoxën, me në arrestua atë si komandant e kemi pasë, pikrisht a me të hoxën. Dy togje, që ka punu njëni togë, një ditë, tjetëri togë ka punu punën tjetë, tjetëri ka vazhdu një tjetër, kështu. Jena, disa ushtrime i kemi zhvillua dy atogjet bashku, po e prorët kanë qenë tjetë zakon shumë pëmenoj, nuk kanë kërsyja atë e në munduhet na. Zotri Visoka, konkretisht, qëfar loj ushtrime, stërvitje, mësime u janë dhenë juve në Shqipëri? Po shi që, ajo bazë pa atërës duhet flite, që ajo ishte një bazë e terrorismit. Ushtrojnë terroristët, po nuk bënd të të flitej. Vili njëni prej e prorëve deklaron se këtu i kemi ushtruë terroristat palestines e kem pas vështërsin komunikim me gjuha. Irë për së dosh flitej.